Unë mendoj që kemi nevojë në mision përveç analistave pas edhe një psikiatër këtu. Të luatje emocionale ka shpeshta. Do qa me bujë, Qendres? Kush kështë thonë? Masa i po thojmë se po ndodhe në divorci. Këtu me në minutit po dalë. A që ta Agnesa më përcaktu o shumë shpejt e Agnes? Qysh më përcaktu jo vetë dytë? A më ju me ndru një fjallë kërë e jepë? Agnes! Se ka ndru për kush në folk pas? Na. Kon efton takim? Koku. E dita që do tjetë përgjigje e fështirë. Apo më lëndë me nuna pak? Jo. Dejtë me nuash, djemë, me dëvërtetë kush kini qefë me qenë të ftumë për Agnesës në takim që një dorën, edhe ma një dorën qelë. Tri durë. Ta një mova pak. Prapja mes në dëve, valjona mo. Me në më i qikë se sot diçka e zërshme. Rigoni. Wow. Nuk ka baba bodallë, që e boni këtë pytje. Ja, loja. Anulloje. Anulloje. Valon. Nuk ka një minutë që Agnesa tha ka pëlqim, ndërsa vetë po zgjedh Rigonin, apo bën për loj tash me hi në trekantsh. Lojna. Qendreses. Me bu gjeluze pa Qendresen. Unë e luj nuk kam anëse ka në këta dë. Dyat keni luj, dyat. Jo, nuk kena gërasu në asaj. Jo, Petret, mos më përzimu me këtë kaj. Një fjallë e shkurtë dhe sakt, Rigoni dhe Qendresa vetëm shëshni kanë. Rigoni dhe Qendresa vetë shëshni. A këtë një shumë ti me neve që pedenat? Janë digonë, shijet, gogja, bas analiza që i foshën dhe redasht. Këne i nështë të me neve. Këne i nështë të me neve. Gogja një loj interesant i një të mundu mi bo, po... Valon, Rigoni kë ka mashtru si mama. Se kom dit. Se kom dit që e mashtru në qështu samra. Shumë i e fort, shumë. Valon, a bom veç pak, a e pranoj Rigoni takimin a? Jo, veç nuk e kom problemin me Rigoni në halon. Se që ata shaj bjen kjo që e pranoj Rigoni takimin, a kemë kërë të qa? Jo, veç pranoj takimin, kërë gjë tjetër. Nuk e kom halon problemin të Rigoni. Jëm këtë onen ku i thash bën e zgjeden. E bën e zgjeden sepse pat një minutë që ty ta, që ka pëlqim, ke qika me këta, e vetë është ti një vetë në loj. A i një të kryu tre kanë zhveç për loj? On e jo. Rasone. Se e zgjedhë ti, Rigonin të e ditë që atë u e prit një takim? Zgjedhë mërë se Rigoni kosë të fenomenolë ndajsojën, e këm prit takim Agnesën shumë. Valën. On e kisha është ti në vëtim që ta tre, kisha është ti në vëtim. Jo, është shumë interesant, për më interesant edhe mendimi Antigonës. Rigon. Sa uftove për takimit, sa anullove, sa tha rosh pishmon përdu më këthyt, tash, cilin takim përdu më e pranu.